komplet ose një gafë do ta quajë nga pikpamja taktike, e cila pastaj u përpunua që të harrojë, që të bëjë dhe pastaj doli në ngrada britanike, pra ky njerëz është i destinuar të mbyll karrierën politike, e ka të mbyllur derën politike, nuk ka të ardhmë me Berisha. Dhe duhet të kuptojë që të gjejë një mënyrë që të dalë nga politika, tani nuk e di se si do dalë me problemet me drejtësin, po të paktën të dalë nga politika në një mënyrë sa më të lehtë dhe pa dëme, sepse po shkatron ndërkohë shpresën e opozitës. Pra unë besoj që në këtë gjendje që po shkon situata, nuk do ketë më PD. Dhe nuk është ndaj çameti i masës, do ketë më PD se do prodhohet një forcë tjetër politike dhe kur kam parasysh të s'kam Lulzim Bashën ndërkohë. As nuk e mendoj dot që Lulzim Basha është alternativa politike e opozitës ose Edi Ramës, sepse për po tjetë pastaj e kemi Edi Ramën dhe nja 20 vjetë tjera ose vetëm kur ta lërë i vetë pushtetin. Çështja është që Berisha pretendon dhe ata që mbështesin Berishën që ka shumicën brenda PD-s. Ne nuk kemi hallin e shumicës brenda PD-s. Ne kemi hallin, kemi një forcë. Shumica është relative se shumica ndryshojnë. Ne jo, nuk e pam shumicën dje. Për te faktit, pam dy pamje krye të ndryshme. Berisha e ka elektoratin demokrat, e ka atë substancën e njerëzve. Pra, nëse thua PD, do thuash Berisha, se s'mund. Po pra, po shumicat logos... janë ndryshojnë, se shumicat janë përgjithsisht nuk janë militantë. Shiko, unë jam i shtot. Shumica janë pjesa gri. Sa jam kritik, por duhet të jem dhe realist. Jo, Berisha, po shumica është pjesa gri, nuk është asnjëherë militant. E kam fjalën që atë ekstrakt të demokratëve Berisha e ka sepse e kanë idhull ata Berishën. Do të thonë e duan, e adhurojnë, shkojnë votojnë, ndoshta nuk janë miting, shkojnë votojnë. Problemi është që këta janë të pamjaftueshëm për të rrëzuar Ramën. Kjo është çështja. A e rrëzon dot Ramën se ti mund të jesh i pari të gjithëve tek një lagje, por lagja jote është shumë e vogël në raport me 10 lagje qytetit. Tani një lagje nuk e mund dot gjithë qytetin. Të duhet rikompozim tjetër politik. Në këtë kuptim, mendoj që Berisha po bën më shumë dëm se sa po bën mirë. Ndërkohë që po proklamohet e kundërta që ne po bëjmë u rikthye Berisha, u rikthye opozita e vërtet, ne pra po vazhdojmë në një rrugë qore dhe me një autosugestion idiotesk në raport me realitetin që kërkon Shqipëria sot. Opozita sot duhet të jetë në një aksion të jashtëzakonshëm politik përballë majorancës e cila ka një autostradë dhe bën çfarë do. Imagjinoni një majorancë që miraton buxhetin e shtetit për 4 minuta, është në luksin e vet më të madh me një seri skandalesh nga më të jashtëzakonshmet. E kuptoj.